Një dit pasi Charles McGonigal u deklarua fajtor në drejtësinë amerikane, mediat e kësaj të fundit zbardhin dosjen e plot, e cila duket se fundose dhe kryeministrin shqiptar Edi Rama. Ky fundit përmendet plot 11 herë në dosje. McGonigal ka pranuar se ka marrë $225,000 nga ish agenti i shërbimit sekret shqiptar Agronezaj për të lobuar kundër kreut të opozitës Lulzim Basha dhe se është takuar disa herë me kryeministrin Edi Rama. McGonigal ka treguar të gjithë itinerarin e ndjekur në Shqipëri përfshirë vizitat në kryeqytet, takimet dhe bisedat sekrete. McGonigal ka përfituar udhëtime me shpenzime të mbuluara në Tiranë, Kosovë dhe Bosnjë. Shpenzimet janë mbuluar nga një shtetas shqiptar, ndërsa takimet me Ramën janë organizuar nga një tjetër shtetas shqiptar, i cili përshkruhet si këshilltar jo formal i Ramës. Mediat amerikane i kishin mbushur sot faqet e para me këtë zhvillim. Në CNN raportohet se McGonigal krijoi miqësi me kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe mori prej tij një licencë për shpim në fusha nafte. Një dit pasi Charles McGonigal u deklarua fajtor dhe bashkëpunoi me drejtësinë amerikane për uljen e dënimit, vjen edhe reagimi i Sali Berishës. Pasi McGonigal pranoi fajsinë lidhur me implikimin në Shqipëri me protagonist miq të kryeministrit Rama, Berisha paralajmëron se në shkurt McGonigal dhe Rama do të hyjnë së bashku në burg. Bashkëfajtor ndajnë fatin e meritojnë. Në shkurt të dy në burg. Të dashur miq, dje McGonigal pranoi të gjitha akuzat penale për veprat penale të kryera në bashkëpunim direkt me Edi Ramën, Dorian Duçkën dhe Agronezën në Shqipëri. Në shkurt, gjykatësia në rast se pranon marrëveshjen jep vendimin deri në 5 vjet burg, kurse për Edi Ramën, Duçkën dhe Nezën sipas avokatëve amerikan nuk do të ketë marrëveshje, por dënimet do shkojnë nga 7 deri në 15 vite. Prandaj Edi Ramës ju duk salla e Këshillit të Sigurimit si rreth i ferrit, por Berishës nuk i dele keqja as me Romana Vlahutin. Ish ambasadorja e BE-s në vendin ton, Berisha kujton edhe dënimin e ish-zyrtarit që shpëtoi Vlahutinin. Ish-zyrtari antikorrupsionit në BE dënohet me një vit burg. Shpëtoi edhe Vlahutinin nga hetimi penal për vilën në Tiranë, shkruan Berisha. Nuk ngeli njëri nga opozita paraaguar për zhvillimet e fundit mbi dosjen McGonigal. Edhe Ilir Meta nuk mund të mos dilte nga strofulla e frikës nga drejtësia kur bëhet fjalë për një rast të tillë. McGonigal pranoi përfundimisht fajsinë e tij për të gjitha akuzat lidhur me Shqipërinë në gjykatën federale të Washingtonit. Ai pranoi të gjitha faktet e prokurorisë, përfshirë edhe takimet e paligjshme me kryeministrin Rama. U vërtetuar nga prokurorët dhe u pranuar nga McGonigal pagesat e paligjshme dhe korruptive për qëllime politike dhe financiare në këmbim të goditjes mafioze të opozitës duke keq përdorur një zyrtar të lartë të FBI-së. Pranimi i fajsisë nga McGonigal provoi përgjegjësitë penale që rëndojnë mbi kryeministrin dhe detyrimin e drejtësisë shqiptare për të mbrojtur ligjshmërinë dhe interesin e lartë publik. Përdorimi i zyrës së kryeministrit për të asgjësuar pluralizmin politik në vend është shërbimi më i madh që i bëhet pa ligjshmërisë dhe veprimtarisë mafioze dhe kriminale, thot Meta. Pas zhvillimeve mbi dosjen McGonigal, vjen reagime edhe nga Gazmend Bardhi. Deputeti demokrat, se pozicionet e tjera nuk po merren vesh, i bën thirrje SPAK-u të veprojë urgjent ndaj dosjes që përmend edhe kryeministri Rama, sepse krimi është njësoj si në SBA si në Shqipëri. Veprat janë ato që mbeten. Më 24 janar 2023 kam kallëzuar në SPAK Edi Ramën mbi dosjen amerikane të ish-zyrtarit të lartë të FBI-s Charles McGonigal. Ai ka shërbyer Edi Ramës për interesat e tij politike dhe si shpërblim është paguar prej Edi Ramës me para të zeza. Pranimi i fajsisë nga McGonigal, duke shpjeguar se marrëdhënien me Edi Ramën e krijoi për efekt të biznesit, bëjnë urgjente një përgjigje edhe nga drejtësia shqiptare, thot Bardhi. Nga zhvillimet mbi dosjen McGonigal, ai që ka shfaqur lumturi ka qenë Lulzim Basha. Duke qenë se hoqi pikat me hallin e lobimit me paratruse në kryet PD-s, Basha e lexon fajsinë e ish agentit të FBI-s si zbulimi të vërtetës mbi akuzat që rëndonin ndaj tij. Basha thot se e vërteta u zbulua dhe nderi u vënë në vend. Ai akuzon Berishën për post Ramës, për baltën që i hodhën mbi dosjen e lobimit me paratruse. Të vërtetën nuk mund ta ndal askush, sa do të vonoj, sa do të investohet kundër saj, sa do baltë të hidhet për ta mbuluar. Mbi të gjitha kjo e vërtet është shpagim për demokratët që u vunën sulme për të bërë pise për të dëmtuar, jo vetëm nga Edi Rama, por edhe nga Sali Berisha, thot Basha. Zamira Durda, nëna që humbi djalin e saj 7 vjeçar në masakrën e Gërdecit të 15 marsit 2008, thot se kjo ngjarje ishte krim shtetëror i bërë nga babzia për para. Teksa është saktuar lista me 71 dëshmitar, mes tyre edhe djali i Sali Berishës Shkëlzeni. Durda thot se gjithë piramida shtetërore dështoi dhe tani është koha të hapen të gjitha letrat në tavolinë. Gërdeci është një krim shtetëror. Në Gërdec ndodhi nga babzia për para. E gjithë piramida shtetërore dështoi, që nga presidenti te kryeplaku i fshatit që nuk reagoi. Të gjithë kanë qenë në dieni dhe askush nuk veproi. Ne ishim viktimat. Gjykimi i zakonshëm është dritë jeshile për ne. Të hidhen të gjitha letrat në tavolinë. Shkresat e atij nxorën armatimet dhe gjithë transporti është bërë me mjetet e ushtrisë.
Unë di që aty funksiononte Ministria e Mbrojtjes që duhej të na mbronte. Vendi që u përzgjodh ishte i gabuar. Rrugët ishin të bllokuara me makina ushtarake. Vetëm aksident teknologjik nuk ishte aty. Aty vetëm teknologji nuk ishte. Ka shumë emra të tjerë që janë të përfshirë. Do kërkojnë në seancën e radhës të dëshmojnë. Kuksi është sot në heshtje zgjedhore pasi të dielën zgjedhin kryebashkiakun e ri. Kjo është unë shënon heshtje zgjedhore ndërsa gjithçka është gati për votimin e ditës së diel kur në total janë 45.946 qytetarë me të drejtë vote që do t'i drejtohen kutive të votimit në 74 qendra. Ata do të kenë vetëm një flet votimi ku do të jenë të renditur dy kandidatët e vetëm në garë. Numri 1 e mban Albert Halila i Partisë Socialiste, ndërsa numrin 2 Emri Vata i koalicionit Bashkëfitojmë. Në Kukës kanë mbërritur materialet zgjedhore që janë transportuar nga mjetet e ushtrisë të shoqëruara nga policia e shtetit dhe janë vendosur në palestrën e shkollës 9-vjeçare Lidhja e Prizrenit. Kuksi shkon në zgjedhje më 24 shtator, pas video skandalit seksual ku ish kryebashkiaku i Partisë Socialiste Safet Gjici shfaqet duke kryer marrëdhënie intime me shtetasen Alma Kaçi brenda në ambientet e zyrës së bashkisë. Fillimisht ndajtini si hetimi për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa pas publikimit të pjesës së dytë të videos ku Alma Kaçi shfaqej teksa i kërkonte Gjicit një tender për qendën Cak, pak ka nisur hetimet për korrupsion. Prej 24 qershorit Gjici ndodhet në paraburgim dhe akuzohet nga Spak për korrupsion pasiv. Ish drejtori i burgut Kosova në Lushnjë, Judmir Shurdi, ka rënë në prangat e policisë pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar për shkelje të barazisë në tendera. Judmir Shurdi është dënuar në qershor 2022 me një vit e 4 muaj burg nga gjykata e posaçme. Finalizohet operacioni policor i koduar takimi i fundit për kapjen dhe vënjen në prangat të një 43 vjeçari të dënuar me burgim për veprën penale shkelje e barazisë në tendera apo ankande publike të ushtrisë Lushnjë në vijim të punës për kapjen e shtetasve në kërkim. Dhe vënjen e tyre përpara disa veprimeve penale, finalizuan operacionin policor të koduar takimi i fundit. Shkelje e barazisë në tendera apo ankande publike. Gjykata e posaçme e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë me vendimin e datës 7/12/2022 e ka dënuar këtë shtetas me një vit e 4 muaj burg për veprën penale shkelje e barazisë rënë në tendera apo ankande publike kryer në bashkëpunim. Ky shtetas në periudhën 2020-2021, gjatë së cilës ka qenë drejtor në burgun e Kosovës Lushnjë në bashkëpunim me qytetarët e tjerë. Ka kryer veprime që kanë shkelje të barazisë të tyre në tendera apo edhe publike. Një sasi prej 250.000 eurosh të padeklaruara dhe medikamente janë gjetur në një furgon në portin e Durrësit. Shuma e parave dhe medikamentet u sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërsa në pranga është vënë shoferi i automjetit Muhamet Hoxha që vinte nga Italia dhe tentoi të fuste në Shqipëri. Ndërkohë Gledis Lushi, oficer i policisë në portin e Durrësit, është arrestuar pasi akuzohet se lejoi daljen jashtë shtetit të një personi të shpallur në kërkim. Bëhet fjalë për pronarin e kompanisë Bonaventura Elidon Çela, i cili një vit më parë u kap me 522.000 euro të padeklaruara në një furgon në emër të kësaj kompanie që vinte në portin e Durrësit nga Bari i Italisë. Parat janë gjetur në tavanin e autobusit në impiantin e kondicionerit në mjet. Pas arrestimit për të gjykatat e kishin lënë me mas të butë, por më 14 shtator gjykata e lartë riktheu atë në arrest me burg dhe u shpall në kërkim. Mësohet se ai ka kaluar në portin e Durrësit më 17 shtator dhe është lejuar nga polici Gledis Lushi të kalojë në mënyrë të paligjshme. Çela ra në prangat e policisë pasi u rikthye në Shqipëri po përmes Durrësit. Jam amerikan, jo shqiptar, kështu deklaroi para gjykatës i arrestuari për plagosjen e efektivit të policisë Kleret Bozhanaj. Në seancën për caktimin e masës së sigurisë 42 vjeçari shfaqi shenja të çekuj librit mendor, ndaj dhe avokati i tij kërkoi ekspertizë psikike për klientin e tij dhe shtrimin e këtij fundit menjëherë në spital, por gjykata nuk pranoi dhe i la në fuqi masën e arrestit me burg. Hetuesit e kanë marrë dy herë në pyetje për shkak të deklarimeve të paqëndrueshme që ka bërë ai përpara tyre. Nisur nga këto deklarime dhe sjelljes së tij të pazakontë, Prokuroria e Tiranës pritet të kërkojë një ekspertizë për shëndetin e tij mendor. Paqëndrueshmëria e 42 vjeçarit është konfirmuar dhe nga babai i tij Vitri Bozhanaj. Ai ka pohuar se djali i tij kishte shfaqur probleme sapo ishte kthyer nga Italia një vit më parë pas një konflikti me punëdhënësin e tij atje. Familjet me të ardhura më të ulta priren të shpenzojnë më shumë nga buxheti i tyre për energji sesa ato me të ardhura më të larta. Studimi i Bankës Botërore tregon se familjet rrezikojnë të bjenë në varfëri absolute kur çmimet e energjisë rriten. Rritjet e mëtejshme të çmimeve mund të shtyjnë shumë qytetarë në 22 vende të rajonit në varfëri ekstreme dhe përqindjen e popullsisë që nuk mund të mbajë banesën ngrohtë. Nga të dhëna të tjera krahasuese, Shqipëria është ndër vendet me nivelin më të lartë të varfërisë në rajon dhe goditjet që mund të vinë nga rritja e çmimeve të energjisë do të jenë më të larta.
Shumë familje gjithashtu kufizojnë kërkesën e tyre për ngroje në standardin normal. Kosova raportoi se mbi 40% e popullsisë së saj nuk mund të mbante shtëpitë e tyre të ngrohta, më pas vinë në renditje Shqipëria, Bullgaria, Maqedonia e Veriut. Kur analizohet popullsia që ka të ardhur 60% më pak se mesatarja Kosova dhe Shqipëria, raportojnë respektivisht 53 dhe 58% të popullatës në këtë nivel të ardhurash që nuk mund të sigurojnë ngrohje. Mungesa e ngrojes ka efekte të rënda që çojnë edhe në humbje jete, analizon monitor. Banka Botërore referon raporte që dokumentojnë për normat e larta të vdekjeve në Dibër tek ata që jetojnë në temperaturat të ulta në banesat e tyre. Ka gjithashtu kosto shëndetësore që lidhen me ngarkesën shtesë në sistemet shëndetësore. Të rreziqe janë shpesh më të rënda për fëmijët dhe për të moshuarit. Përshkallëzohet rreziku në Veri. Gjatë natës janë hedhur 3 granata dore brenda oborreve të shtëpive të 3 zyrtarëve të institucioneve në Kosovë, saktësisht ndaj nënkryetarit të komunës Rani Lukos, drejtorit të qendrës për punë sociale si dhe drejtorit të Çerdhës, siç thuhet në raport. Si pasojë shpërthimit janë shkaktuar dëme materiale në veturat të cilat ishin të parkuara në oborr. Shefi i Uleksit në Kosovë, Giovanni Pietro Barbano, thotë se incidentet e tilla tregojnë se sa e paqëndrueshme është situata në Veri dhe nënvizon nevojën urgjente për çtensionim. Euleks dënon çdo lloj të dhunësit papranueshme, thotë Barbano. Në lidhje me shpërthimin në Veri ka reaguar edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenir, i cili u shpreh tronditur teksa kërkoi që autorët të dalin para drejtësisë, ndërsa më herët Bashkimi Evropian paralajmëroi ndërhyrjen nëse do të jetë e nevojshme. Presidenti amerikan Joe Biden planifikon të dërgojë në Ukrainë raketa me rreze të gjatë për të ndihmuar Kievin në kundërofensivën kundër ushtrisë ruse. Mediat amerikane, duke cituar disa zyrtar amerikan të familiarizuar me këtë çështje, thonë se Ukraina do të marrë disa raketa me rreze deri në 300 kilometra. Diçka e tillë do t'i mundësonte Kievit sulmi në shënjestrat ruse në zona shumë të thella se sa linja e frontit. Të paktën një raketë ukrainase ka goditur flotën e Rusisë në detin e zi të premten, përkatësisht në Krime, gadishullin Ukrainas të aneksuar nga Moska më 2014-ën. Një burim brenda ushtrisë ukrainase i ka thënë transmetuesit britanik BBC se sulmi në portin në Sevastopol është kryer duke përdorur raketa Storm Shadow, të cilat janë dërguar në Ukrainë nga Britania e Madhe dhe Franca, duke vënë parë rëndësinë e armatimit perëndimor në këtë luftë. Megjithatë, asnjëri prej liderëve nuk i kanë konfirmuar raportimet e mediave amerikane. Ajo çka dihet është se tanket amerikane Abrams do të arrijnë në Kiev javën e ardhshme. Fillimi i bashkëpunimit ushtarak Rusi-Kore e Veriut ka tensionuar edhe më shumë perëndimin. Ministrat e jashtëm të Koresë së Jugut, Japonisë dhe SBA-ve kanë shprehur shqetësime serioze për bashkëpunimin ushtarak të Rusisë me Korenë e Veriut, kështu deklaroi sot Ministria e Jashtme në Seul. Në konsultimet e zhvilluara nga ministrat e jashtëm, ata kanë dakord të përgjigjen me vendosmëri çdo veprimi që kërcënon sigurinë rajonale. Në kundërshtim me rezolutat e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, thuhet në këtë njoftim, udhëheqësi i Koresë së Veriut Kim Jong-un udhëtoi për në Rusi javën e kaluar, ku diskutoi perspektivën e bashkëpunimit ushtarak me udhëheqësin e Kremlinit Vladimir Putin. Zyrtarët në Washington dhe Seul besojnë se Rusia po kërkon të marrë municione nga Korea e Veriut për të kompensuar humbjet në luftën në Ukrainë. Presidenti i Koresë së Jugut, Yoon Suk-yeol, tha se nëse Rusia ndihmon Korenë e Veriut të përmirësojë arsenalin e saj në këmbim të ndihmës së saj në sulmin në Ukrainë, do të ishte një provokim i drejtë për drejtë. Në një rast të tillë, paralajmëroi ai, Seuli dhe aleatët e tij nuk do të qëndrojnë duar kryq. Krerët e shtetit shqiptar kanë përcjellë mesazhe ngushëllimi për ndarjen nga jeta të ish-presidentit italian Giorgio Napoletano. Presidenti Bajram Bega i shpreh ngushëllimet më të thella familjes së presidentit Napoletano, miqve të tij dhe gjithë popullit italian. Shqiptarët do ta kujtojnë gjithmonë për mbështetjen e tij për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, thot Begaj. Edhe kryeparlamentarja Lindita Nikolla ka shprehur ngushëllime për ndarjen nga jeta të ish-presidentit të Italisë. Nikolla thekson se në jetën e tij të gjatë politike si parlamentar, ministër, kryetari i dhomës së deputetëve dhe presidenti i Republikës së Italisë, Giorgio Napoletano i shërbeu me përkushtim, jo vetëm vendit të tij, por edhe aspiratave europiane. Sipas saj, Napoletano ishte një mik i madh i Shqipërisë dhe i perspektivës sonë europiane. Edhe ish-presidenti, një herë shkreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, ka dërguar një mesazh ngushëllimi për ndarjen nga jeta të ish-presidentit të Italisë Giorgio Napoletano. Meta shprehet se Napoletano ishte përkrahas i fuqishëm i përshpejtimit të procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe protagonist i rëndësishëm në historinë politike italiane dhe europiane. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjeshtë dhe e shpejt përmes teknologjisë së fundit. Platforma jon mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android dhe ti do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti. Media juaj.